Kombetarja shqiptare ka vijuar për gatitjet në Durrës për misionin 26 tetorit ndaj Arabisë Saudite në drejtimin e trajnimit, idireja dhe stafi teknik. Skuadra ka zhvilluar seancën e fundit servitore në stadiumin Nikola Dovana para nisjes për Abu Dhabi. Në këtë seancë kanë marrë pjesë 18 nga lojtarët e thirrur, me mesoshorin Arbnor Muçolli, i cili është bashkuar dielën brenda me grupin dhe është servitur rregullisht me ekipin. Tekniku reja ka provuar vendosje ndryshme taktike me lojtarët në këtë seancë, teksa ekipi do të ketë edhe një servitje në stadiumin e ndeshjes së martën pasdite. Kombetarja do të nisë sot pasdite për Abu Dhabi, ku do mbërrin në orë të darkës për të komutuar me njërë në hotel. 5 nga futbolistë ftuar do të lutojnë me njërë në Abu Dhabi të hënën për të bërë pjesë kombëtares. Bëhet fjalë për Ardi Tolin, Mario Mitaj, Bekim Bale, Elhan Gastrati dhe Gendjan Selmani, të cilët ishin të impenjuar këtë djelë me klubet e tyre. Pjesë e grumbullimit janë dhe lojtarët e Vllaznis, Gurishta, Mala dhe Hakaj. Ky test është një mundësi mjaft e mirë për lojtarët e spikatur të kampionatit që të tregojnë vlerat e tyre dhe të fitojnë shansin për të qenë sërish pjesë kombëtare të kuqezi. Miqësori Arabisë Saudite dhe Shqipërisë do të luhet të mërkurën me datë 26 tetor në stadiumin e Abu Dhabit dhe do nisë në orën 12:30 sipas orës lokale dhe ora 16:30 sipas orës shqiptare.